Gjykata e posaçme ka refuzuar ankimin në ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj për kontrollin e mbanesës së bashkëtuesës së tij. Nëpërmjet avokatëve mbrojtës, ai ankimoi vendimin e kontrollit ku kërkoi që të shpallej antikushtetues dhe i palishëm, por kjo ankesë nuk u mor parasysh nga gjyqtari Dimitër Lara. Kontrollin e ushtruar më 9 mars nga agjentët e byrës kombëtare të hetimit, avokatët mbrojtës Ametajt e kundërshtuan me pretendimin se SPAK ka shkelur ligjin dhe kushtetutën, duke mos marrë një autorizim nga kuvendi për kontrollin e banesës ku deputeti bashkëton me shtetasen Eriola Hoxha, por ky pretendim nuk u mor parasysh nga gjykata. Kujtojmë se disa ditë më parë dy vila të ndodhura në pronësi të ish bashkëshortes dhe bashkëtuese së Ametajt, ku ushtrua edhe kontrolli, u vënë në sekuestro nga prokuroria e posaçme. Njëra prej vilave ndodhe në Amalla dhe tjetra në Palas. Vendimi i sekuestrimit të dy pronave vjen si rezultat i hetimit të regjistruar nga SPAK për akuzat e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës, pastrimit parave dhe mosdeklarimit të pasurisë për deputetin Ametaj.